para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Shyhrete Behluli në çdo kohë qëndron aktive me personat që e rrethojnë. Duke qenë afër ndjekësve që ka, gjithmonë qëndron aktive në përditshmëri duke mos munguar me imazhe të ndryshme. Në një postim të fundit, ajo shihet të jetë e lumtur pranë nipit dhe mbesës e saj. Këtë imazh ka zgjedhur për të uruar nipin e saj, i cili quhet Bini, për ditëlindjen e tij. Bin, të urojmë ditëlindjen në sheqeri i shtëpisë. Mami let, të donë shumë. Ka shkruar ajo.